është një investim, mendoj, mjaft i qelluar për Prishtinasit dhe për krejt ata qytetarë të cilët vinë nga qytetet të ndryshme të Kosovës për punë të tyre. Shumë mirë, atëherë po i ndjekim edhe mendimet e qytetarëve dhe trojmë se çka përmban kjo material për sa i përket këtij investimi të komunës që po themi që është mjaft i qelluar. Faleminderit shumë, Sara. Merci. Ka një kohë të gjatë që kur pritorët e autobusëve në kryeqytetin e Kosovës ndërrohen disa herë e në disa stacione nuk ka pasur të vendosura fare. E në disa nga rrugët ku presin një numër i madh i udhëtarëve për linjat e autobusëve urban, tashmë janë vendosur pritorët për qytetarët në mënyrë që të jenë të mbrojtur. Në këtë sezon, kur temperaturat janë më të ulta, ndërkohë që ditët me shi janë më të shpeshta. Jemi në rrugën Agim Ramadani këtu në kryeqytet, ku dikur para disa muajve këtë shkollë mbrapa meje ishin një improvizim për qytetarët të cilët presnin linjat e autobusëve urban. Ndërkohë tani komuna e Prishtinës në këtë pjesë të qytetit ka vendosur një pritore të re në këtë pjesë të rrugës dhe në segmentin tjetër të rrugës, e që do t'i pyesin tani qytetarët se si mirpresin këto investime të reja të komunës së Prishtinës. Mendoni se janë një investim i vonuar, apo si e mendoni jo? Super. Vallaj nuk e di çka me të thonë. Super. Për i vonuar nuk e di, tash këta çdo ditë pindroj rrugët. Edhe këto stacionet. Dikun i ka ndërtu që s'ka nevoj, dikun s'ka, po të shtik ta jo në analiza e si për... A mendoni se ka pra ende munges të pritoreve për pritin autobus urban? Besëm që nuk u thëj nuk e di. Aty ku i kaloj, i shoh që ka të stacionet, ku i shfrizoj unë vetë, për tjera nuk po di çfarë më thonë. Jo, zonja, me ndonjë se janë një investim i vonuar i komunës? I vonuar, super e kanë bo. Bravo ju koftë. Veç për para, për parim. Po, së është kur vënë? Kur së është vënë, kërësërja kërëtari i komunës i ka qitë, edhe pak vënë e kanë shtyje. Po, e qështja që shpesher qytetar të gjdojsh me prit në për këto shkoll, edhe kur ka pas reqet të shiut, a mëndonin si kjo i ka dëmtu edhe në shëndetin e tyre? Një shëndetin një, se në këtu për shemull autobusi kur të vjen, vjen mëra në gjysore, 20 minuta shëndetin ato e së mundet me dëmtu, se aj për shemull aje ka përgjisin e veqës se se merë një qaldër ja diqka. Pa, ke po ndo një rrug tjetër të Prishtinës që ka ende munges të pritoreve? Vallaj, nuk e di se, nuk e di veç qitash miri ka nëri qëtu. Në përgjithësi, linjat autobusëve urban? Veç ati qka, i dho këshil gjithë qytetarve dhe njerëzve mirujt, mus mi dëmtue. Se ka raste, për shemull, komuna nëriq, po prishën, thehen. Mëndonë se janë të kualitetit të mirë, të mjaftushëm në krasë. Po, shohëm që të këto që ka kanë pi metalje, këto janë të mira, këto së mujnë bashkë letë mu, mi nëzirë pi venit. Tash më është investuar edhe tek pika e stacionit, e cila është tek bulevardi Bill Clinton, ku e njëjta frekuentohet më së shumti nga qytetarët të cilët përdorin linje numër 1. Ku nuk shok kur farë problemi, veç le të ndërtojnë pritorët e rrugë të gjithat mirat. Sështë asë një vones, shtu që jam shumë skeptik në këtë drejtim për me dhonë në përgjigje, a janë to qëfare janë. A i një knoqër për shumë me këto investime? Jo, s'kom shka më koni knoqën, të i në taksat e qëtarëve të Prishtinës, s'kom shka më koni knoqën, aftësia e drejtorit, shërbime publike e bënd vete, nëse ka aftësia, nëse s'ka, presim. Alton jo me... Shtu që mas i hinën këtë tem, atër ato 8 vitet e kalumet, ati kryetarit kalum, kanë qenë të dështume. Pse, më ndonin se të dështume? Po që se s'ka pas pritore, s'ka pas rrugë, s'ka pas... Jënë disa risi shumë treja në komunë në Prishtinës, që për i prekin qytetartë. Për shemëll parkingjet në përlagje kanë qenë për para haos, tash jenë me pages, edhe nuk ka drejt gjithë kush mu parku përveç banorve rezident, tjertë e kanë me pages. Ato 8 vitet e kalum, as ka mujtë mi baj kryetari? Kushe ka pengu, vis një vendim administrativ, kur fa investimes ka pas? Palet është shumë mirë, edhe bëllë mire kam po që s'pojna për qytetë. E tash, kur ka dhe reqet të shiut dhe të borës, e keni më letë këto? Po, palet të kemi, më letë zamër e kemi.
Megjithatë, projekti i komunës së Prishtinës për reformën e transportit publik urban është në implementim e sipër. Sipas të dhënave zyrtare të komunës, janë gjithse 150 pritore të planifikuara në kryeqytet. Janë 4 lloje të pritoreve të autobusëve. Vendosja e tyre ka filluar nga zona qendër dhe tani zonat jashtë qendrës. Deri në fillim të vitit 2025 pritet të ketë një ndryshim në linjat urbane të transportit, ku sipas kësaj reforme do të ketë edhe stacione të reja. Ndryshe komunës së Prishtinës ky investim i ka kushtuar mbi 200.000 euro. Për klientët tanë të